Të ndëruar shikues, u rikthyem në studio me personalitetin e ditës për sot dhe me që është ditë e premte, do të trajtojmë sigurisht edhe sot temën fetare. Në fakt, sot do të flasim pak më tepër mbi bukur leximin e Kuranit dhe vlerën që ka leximi i Kuranit. Do të ndalemi më tepër edhe tek çështja e veprimtarisë personalitetit të ftuar sot në studion ton, me rast ne kemi nderin dhe privilegjin që në studion ton të na nderoj hafizi dhe recituesi i Kuranit në stilin e Egjiptit, Mujdin Limani. Përshëndetje, hafës, mirë se erdhat. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që na keni nderuar dhe keni ndarë kohë edhe për emisionin ton. Unë fillimisht dua të ndalem në pjesën e asaj që sa po kaluam, mund të themi muajin e bekuar të Ramazanit dhe di që ju keni pasur shumë aktivitete në këtë drejtim. A mund na flisni pak se si ishte muaji i bekuar për juve? Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. E falëndërim të madhin Allah i cili na mundson të jemi prej muslimanëve, të jemi prej hafizëve të Kuranit, alhamdulillah. Të jemi prej atyre që jemi në përxhami, do të thënë në muajin e Ramazanit dhe jashtë muajve të Ramazanit. Të jemi në leximet e Kuranit, alhamdulillah. Pastaj falënderoj studion tuaj për thirrjen, ju falënderoj juve së pari, pastaj televizionin Koha. Kërkoj nga Allahu xhallashanuhu ve xhallaluhu ti ushpërblej. Amin, faleminderit. Sa për muajin e shenjtë të Ramazanit, unë tash jam këthirë nga Zvicra, nga Rejnahu, dhe më thënë Gjamije Tulipani që sa po është qelur, dhe më thënë sa po është hapur, Gjamije Tulipani dhe kemi pas misafir të ndryshëm, ka që disa vite, dhe më thënë me radhë që jam përveç pandemijes, kom qenë për Europë, dhe më thënë për mujtë Ramazanit për Gjamija, në Austri, në Gjermani dhe në Zvicrë. Dhe më thënë atmosfera e Europës nuk mund të tregohet përveç se të shijohet, dhe më thënë në atë kuptim, shumë rinike në xhami, këto aktivitete të ndryshme, sidomos me lezim të Kuranit. Gjatë muajit Ramazanit kemi pas personalitete të njohura, do të thonë ftyra publike, të cilën na kanë nderuar me lezim Kurani dhe me ilahi. Por më tepër kemi pas leximë Kurani në stilin e Egjiptit, ku kam interpretuar unë, do të thonë në atë xhami, në sidomos në namaz të sabahut dhe të drekës, po ashtu edhe në teravih. Unë këmë qenë, dhe me thënë, imam të ravije në atë gjami, ku ka qenë edhe imam, dhe me thënë, i regullt Halil Ademi. Gjemat, dhe me thënë, në Zvicër kemi pas në numër të madhë, dhe me thënë, me gjematin kemi ba dhe aktivitetet në ndryshme, dhe me thënë, kjo nuk është e që e pritshme në Europë, se sa që duket, dhe me thënë. Edhe për këtë arsye, dhe me thënë, muaj më i bukur se Ramazani në Zvicër nuk ka. Dhe në edhe ju keni pasur aktivitetet të shumëta dhe realisht edhe keni shijuar pikrisht këtë muaj edhe në diaspor për dalim nga këj muaj në vend lindje ndoshta. Dua të flasim pak edhe për çështjen e asaj se me qenë se edhe muaj i Ramazanit është muaj i Kuranit, por në përgjithsi të flasim pak edhe për vlerën që ka leximi i Kuranit, shpërblimet që mund të fitohen nga Zoti fuqiplot. O zullarët tonë të nderuar në kënë treguar se leximi i Kuranit folim për leximin, do të thonë të sinqert, për dashurinë e Kuranit Kerimit. Na kanë treguar se çdo shkronjë ka, do të thonë, vlerën e vet me 10 sevape. Kurse në Ramazan 10 fishohat. Leximi i Kuranit, unë kam mësuar te hoxha joni i nderuar Molla Mahmud Aslani, i cili na tregonte edhe për vlerën e Kuranit, jo vetëm për ta memorizuar Kuranin, por në fakt përgatitjen, do të thënë përgatitjen reale për të shkuar te hoxha vetëm ta interpretoj që e kam mësuar, e kam marrë nga nana ime. Inshallah Allahu e shpërblen me të mirat e tij. Pastaj hifzi i don hifzi Kur'anit, do të thënë memorizimi i Kur'anit i kërkon tre gjëra. Të kesh liri, mos e shfrytëzon me punë tjera, do të thënë të kesh financa, të kesh dashuri ndaj asaj dhe të kesh përkrahje nga dikush. Përkrahjen e kam pas nga nana me mësim. Punën financiare e kom pas nga baba im i cili është tash me punë në Austri si imam në xhami dhe mësimdhënës të përshkolla të ndryshme. Kurse mësimin, do të thënë atë përkrahjen e madhe kom pas prej hoxhës. Do të thënë hoxha Mahmud Aslani tash është për rahmet, Allah inshallah mëshiroft. Ai do të thënë në disa raste mund t'i them kështu, më më nduk momente të vështira kur ai ma ka vështirësu pak më te për punën time në lexim Kuranit, për thonë të inshallah dhe të qesë më të mirin. Dhe unë ja di për ndera ti dhe me thanë që sot jam edhe lexuës Kuranit, alhamdulillah, në Egjipt.
Sigurisht lutim dhe ne Zotin që të shpërblej dhe hoxhën e nderuar, po dhe prindërit të cilët dhe ju kanë përkrahur në këtë rrugëtim. Por megjithatë, për të qenë në këtë rrugë, sigurisht që duhet të keni një motiv apo një inspirim, një shembull, model të cilin dëshironi ta ndiqni. Keni pasur një motivim të tillë? Në fillim, kur kam qenë në procedurën e hifzit, dhe më thënë në memorizimin e Kur'anit, për ne është një hoxhi mirënjohur, Mahfiz Rustemi. Unë kam qenë të xhamia ati një herë për një ligjerat javore të cilët e mbashin o xhollarët tonë, ai më ka motivuar me disa fjalë motivuese, dhe më thënë për lezim Kur'ani. Para hoxhës Mahfiz e kam vlaun e math, Hafiz Besir Limani, ai në çdo moment më ka motivuar dhe më ka tërhequr, domethënë për me vlutë të ndryshme, në për manifestime të ndryshme, domethënë ka shkuar vetëm, ka marrë edhe mua. Në çdo moment, në çdo rast më ka përmirësuar atë kuptim, këtu e ke gabim, këtu e ke mirë, domethënë ai është po ashtu edhe ekspert i Kur'anit në lloje të leximeve të Kur'anit që quhen kiraete. Hoxhëllarët tonë, domethënë duke filluar nga Mahfiz Rustemi, e kemi pas edhe hoxhën i cili më ka motivuar më tepër, është Omer Dauti, Nuhi Gania, Allahu i shpërbleft. Këto janë motivosit kryesor nga imamet e Macedonisë. Kurse Ramazanin e parë, më thënë që këmë filluar me këtë, me leximin e Kurani, me falje namazësh, është në Austri të babajem. Pastaj dhe më thënë vazhdoj më lartë, dhe më thënë edhe në përgjami tjera. Kurse për në Egjipt të vazhdoj leximin e Kuranit dhe për t'ia ditë vlerën Kuranit, për ta pasur dëshirin më të madhe të Kuranit, pa dyshim që ka qenë, domethënë, vllai im Hafiz Besiri, nëna ime dhe baba im. Allahu inshallah i shpërblet. Amin. Dhe ne i bashkëngjitemi lutjes tuaj. Në fakt, me që përmendët hoxhën Mahfiz, ai ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm edhe për emisionin ton, duke qenë dhe një sugjerim nga ana e tij që t'ju kemi dhe juve sot pjesë të emisionit ton. Pra, lutim Zotin që t'i shpërblej të gjithë dhe hoxhallarët që përmendët, njëkohësisht te vllahun tuaj, dhe që urojmë së shpejti dhe vllahun tuaj ta kemi pjesë të emisionit ton. Dua të flasim pak edhe për çështjen e leximit të Kuranit, bukur leximit të Kuranit, siç thuhet ndryshe. Kjo është dhuratë nga Zoti apo mësohet? Si e vlerësoni ju parë nga këndvështrimi juaj se keni një përvoj në këtë drejtim? Bukur leximi i Kuranit, pa dyshim që është nga Zoti dhurat. Kjo është e para. E dyta, leximi i Kuranit dallohet në disa. Për shembull, nëse e keni leximin e Kuranit në formën si lexohet këtu në Maqedoni, është ndryshe. Leximi në shtetin e Egjiptit është ndryshe. Për shembull, në shtetin e Egjiptit është kusht, do të thonë, ushtrimi i frymëmarrjes. Do të thonë, do të dihet se si merret fryma, jo vetëm me marr frymë. E dyta është e mbajtja e frymës. Se do të thonë, në Kur'an nuk kanë këtë pjesë të njësoj. Kemi për shembull pjesë që ka, do të thonë, shkronjën H, e cila merr shumë frymë. Pastaj në Egjipt ke shkolla të posaçme për të ushtruar në këtë drejtim. Për të hirë të realitetit, unë mund t'ju tregoj se nuk kom qenë në për ato shkolla, por kam dëgjuar për atinit që kanë qenë para mu, dhe më thënë, në këto shkolla, nëse nuk gabej, ka qenë edhe lexosi Kurani që është nga Kosova, Gzon Ibrahimi, më ka tregoar se pas ka shkolla të posaçme për këtë punë, por unë mund të them diçka pak më ndryshe. Unë më shumë, dhe më thënë, e kisha preferuar ushtrimi i leximit Kuranit të bëhet të ndonjë sheh, të ndonjë lexues i Kuranit që ka vlera botërore në Egjipt, të cilat nuk hezitojnë të të mësojnë. Në shkollë, kur mësohet leximi i Kuranit në Egjipt në stilin egjiptas, në shkollë nuk mësohen të gjitha. Për shembull, nuk mësohet bashk rregulli i Kuranit. Mësohet frymëmarrja dhe zani, do të thënë tonet e zanit, por jo rregullat e Kuranit në maksimum. Kurse te shehu, elhamdulillah, Zoti më ka mundsuar, do të thënë, me disa shekh të njoftohem atje, ato së pari të mësojnë rregullat e Kuranit Kerimit. Unë për këto nuk kam pas edhe shumë nevojë, se kam pas vllahun të shtëpia, do të thënë, që më ka korrigjuar për gabime për sende. Faktikisht unë lexuesi nuk kam pas të shtëpia, nuk kam pas nevojën në Egjipt të konsultohem. Por në çështjen e zanit, pa dyshim se ku marrë këshilla prej lexuesve atje në Egjipt, kur kum lexuar, do të thënë, në për disa mbrëmje. Përmendëm edhe pak më herët çështjen e recituesit dhe hafëzit të Kuranit. Ka dallim, besoj? Po. Mund të na tregoni këto dallime? Hafizi Kuranit quhet ai i cili memorizon Kuranin, përmendesh.
por kjo nuk është kusht për të qenë lezuës Kurani. Kemi recituosa në Egjipt të cilët nuk janë hafiza Kurani. Alhamdulillah, kjo është dhurat prej Zotit që unë jam hafiz i Kuranit, por nuk është kusht. Nuk është kusht. Hafiz, si tham pak më parë, është memorizim i Kuranit, kurse lexues Kurani do të thonë me bukur lexim të jetë mjeshtër në vete. Mjeshtër i leximit të Kuranit. Në Maqedoni, për fat të keq nuk kemi kësi raste, do të thonë, të cilët merren me këtë punë, me leximin e Kuranit në stilin e Egjiptit. Nuk kemi kësi raste. Në Kosovë kemi vetëm Ekzon Ibrahimin, i cili merret pak me këtë punë, se është i angazhuar edhe me ilahie edhe me ku diun e çfarë. Por ai, do të thonë, kur merret me këtë punë, është profesionist. Dhe është një lexues i mirë. Do thonë, për shqiptarëve unë e di vetëm Ekzonin që është lexues Kurani. Tjerët nuk merren me këtë punë. Kurse në Egjipt, kur i kom pyetur, do të thonë, shehat, si që nëmë puna me hivzin e Kuranit, a është e kusht hivzi Kuranit? Jo. Se kje, për shemull, sidomos në Iran, sidomos në Turki, kje lexuesa Kuranit që janë, ti thom, hemen në rangin e egjiptazve, por nuk janë hafiza Kuranit. Nuk janë hafiza Kuranit. Ai që ka azanin e bukur, dhe me thonë, lirisht mund të ushtroje në këtë drejtim dhe të bëhet lexuesi Kuranit, edhe pse së është hafizi Kuranit. Dhe me thonë, nëse ne marrëm informatat që nëse nuk je hafiz, nuk bësh lexues, kjo është dëbim. Por lexuesi e ka më vështirë të jesë hafiz, se leximi bëhet kollaj, por hivzi është pak i rëndë. Megjithse sukseset e juaja si shqiptar na bëjnë krenar dhe të mburemi dhe ne si shoqëri që kemi një shqiptar, një bashkombas tonin, për shembull, ne ju kemi parë në për shumë vende, në përjetë sociale konkretisht, në për shumë vende, në për xhami të ndryshme në Egjipt, dhe kjo për neve është një mburje edhe si shoqëri. Për shembull, në vendet ku kanë lexuar shumë bukur lexues të Kuranit, siç janë në qoftë se nuk i gaboj emrat, Abdul Basit, Abdul Samet, mund të më korrigjoni sigurisht. Do të thonë ndjenja është që një shqiptar të këndoj apo të lexoj, të bukur lexoj Kur'anin në një vend siç është Egjipti. Leximi i Kur'anit në Egjipt nuk i ngjason asnjë vendit. Leximi i Kur'anit në Egjipt, domethënë, të japat motivin e lartë, atë emocionin e lartë, sepse xhamati e kanë traditë leximin e Kur'anit në Egjipt. Kurse në vendet tona nuk është traditë. Tradita e na është të lexohet 2 minuta, 3 minuta, shumë 5 minuta. Dhe koha tjetër i përkushtohet namazit ose fjalimeve ose gjanave të ndryshme. Unë mund t'ju tregoj pak për ditën e xhumës në Egjipt, se si kalohet një ditë e xhumës në Egjipt kur kom lexuar Kur'anin. Është një Sheikh Abdullah Imran, ai ka komentuar Kur'anin i fundit, domethënë, në Egjipt. Unë kam qenë mysafir te xhamia aty, domethënë, ku pjesëmarrës kanë qenë afër, domethënë, afër 3000, 2000 diçka. Ti e i bindet nëse jo 3000, të pak të 1500 janë të koncentrum të ti. Kjo është pika e pare lexuesit që i jep një lojë motivi për të këndu Kur'an. E dyta, gjemati Egjiptit, dhe me thënë pjesmarësit që janë në gjami ose jashtë të gjamiës, sa tje nuk lexohet Kur'an vetëm në gjami. Lexohet edhe kur vdes dikush, edhe kur martohet dikush. Gjemati reagojnë kur ti e bën bukur, dikush thot Allah, dikush thot mashallah. Dikush thot dëni koment tjetër hala më të mirë. Do të thonë, kur bën komentime për lexuesin, është një lloj argumenti që krejt xhamati janë në dëgjim të tij. Dhe kjo është një lloj motivi për të kënduar. Ai i cili ka kënduar ai e din. Leximi i Kur'anit në Egjipt ka edhe diçka tjetër. Është pak i vështirë se e dish që në praninë atij xhamatit kje eksperta botëror. Eksperta botërore në atë kuptim, lexues që kanë lexuar nëpër televizione botërore, edhe janë komisione nëpër gara botërore. Edhe kur i ke ato në prani është pak e vështirë. Por në leximet të cilat i kom përjetuar unë në Egjipt, sidomos nëpër dasma ose vdekje, edhe ato nëpër xhami, kom pas komentime të ndryshme, domethënë, prej lexuesve, sidomos në atë kuptim një jo arab, vetëm guximin që e merr të lexojë tani është diçka tjetër. Pastaj him në kualitet. Unë nuk e kam kursy, domethënë, vëllahun tim ta përmendin në për lexosa të ndryshëm, t'ju tregoj se edhe një jo arab është ekspert i Kuranit, meqense nuk është arab. Ata e kanë një lloj bindje që domethënë vetëm arabët janë, por kjo s'është e vërtetë.
Unë kam treguar që vllaun e kam domethënë ekspert të leximit të Kuranit me të gjitha llojet edhe nuk ka dënim dallim pe arabe. Dhe pikrisht kjo është ai elementi që e theksovam pak më herët që jemi krenar dhe ne si shoqëri shqiptare që kemi lexues, bukur lexues të Kuranit edhe në përvente të ndryshme të botës, e konkretisht në një vend siç është Egjipti. Megjithëse gjatë gjithë kohës folëm për çështjen e leximit të Kuranit, ndoshta disa nga miqtë tuaj, familjarët kanë pasur mundësi që të ju dëgjojnë nga afër se si lexoni Kuranin, por ne do të dëshironim nëse është e mundur edhe në emisionin tonë të shohim një pjesë për ta ndjerë sigurisht atë bukurinë e leximit të Kuranit. Sigurisht. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر وترى الملائكة حافين من حول العرش العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله
وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. صدق الله العظيم. Faleminderit shumë, faleminderit shumë për këto emocione të bukura që i sollët edhe në emisionin tonë në këtë ditë të premte. Lusim Zotin që t'ju shpërblej dhe realisht e pam këtu edhe nga afër atë për cilën deri më parë folëm për bukur leximin e Kuranit, kështu që ka pasur patëm mundësi dhe ne dhe shikuesit që ta ndjekim dhe ta dëgjojmë nga afër. Meqenëse u përmendet pak më herët çështjen e përkrahjes qoftë familjare, po qoftë edhe të shoqërisë. Të flasim pak edhe për gjenerata të tjera që vijnë pas. Cila do të ishte ajo porosia që ju e keni për ata të cilët dëshirojnë të recitojnë bukur Kuranin, dëshirojnë që ta mësojnë fen islame, domethënë ajo ndjesia që përcjellni ju tek gjeneratat e tjera. Çfarë do të kemi parasysh? Unë mund të përcjelli këshillën të cilën më kënë përcjell më parë hoxha im ose familjarët e mi, se pari është një jeti. Kur njeri ju dënë e mbrindi qka. Hifzi Kuranit është pak i randë për të aba, për nuk është e pëmundshme. Një e dyta, hifzi Kuranit të jep kënësin që asnjë njeri nuk e ka. E treta, bukurleximi i Kuranit të mundëson, dhe me thënë, sidomos në këtë dunja, të kesh edhe respekt nga çdo njeri, të të respektoj çdo kush. E dyta, dhe me thënë, e kini ndjenë se ti e shkaktar që dikush të ndëgjoj Kuranin. Dhe me thënë, nuk ka kënaqësi më të mirë ose më të bukur për mu në këto momente, kur e di se dikush prej të lishikuzve është emocionu, për jo për zanin tim, po për fjalet e Allahut. Dhe me thënë, me dy fjalë, njeriu është i përzgjedhur prej Allahut ta përcjell fjalën e Allahut me zënin e tij. Dhe nuk ka ndjenjë më të bukur në dynjë nëse ti je shkaktar të përcjellësh mesazhin e Allahut tek njerëzit me një zënë të bukur. Siç pejgamberi alayhis salatu wassalam kur i ka thënë sahabët lexo Kur'anin me zënë të bukur. Ai ka thënë Rasulullah nuk mundem para ti lexoje me zënë të bukur. Edhe ai ka dashur të ndëgjojë Kur'anin me zënë të bukur. Më thënë, Kurani, prej bukuris veç që e ka, dhe më thënë, zënën e bënë edhe më të bukur. Ne kemi këngtar të ndryshëm që kanë zënën e bukur. Kemi ilahis të ndryshëm që kanë zënën e bukur, për nuk të ajapin të njëtin emocion. Sepse, kjo është e fjala e Allahu Gjellëshanu hua Gjellëshanu. Pastaj, vetëm pak dhe dalë të fjalet e më parshme të leximi i Egjiptit, bukur leximi është e numër një, dhe më thënë, nëse Zotit ta ka falë zanin. E dyta, atje të mësojnë të lexosh me kuptim. Për shembull, me kuptim mund të tregoj raste të ndryshme. Kemi ajetin Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibri Isma'ila wa Ishaq. Inna rabbi lasami'u ad-du'a, pastaj fillon rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a, rabbana ighfir li. Këtu kur bëhet duaja e prindërve, duaja jon e prindërve dhe të gjithë muslimanëve. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yakumul hisab. O Zot, më fal më prindrit e mi dhe të gjithë muslimanët që janë në gjykimit. Atje të mësojnë të fillosh edhe më parë, Rabbana taqabbal du'a, o Zot, na pranon duat. Më fal më, fali prindrit, fali të gjithë muslimanët. Kur një shqiptar i mëson këto sendet, nuk ka emocion ose të arritur më të madhe në jetë sesa ti mësosh, domethënë, mësimet e Kur'anit. Disa prej lexuesve kanë komentuar këtë lloj leximi, kanë komentuar të tregosh ders, hoxha kur tregon ders, kur mban fjalim para xhumas ose para teravive, kjo është një lloj dersi me lezim Kur'ani, me fjalat e Allahut, jo me fjalat e njerit. Unë mund të tregoj një rast të jetës tim që më ka emocionu tepër dhe nuk e haroj atë kur, kom qenë misafir të vllau jem në Gjermani, në Leverkusen. Ishte imam i përkohshëm atje, ishin misafir prej disa shkollave, apo prej një shkolle nuk e di kam haru, ishin disa nxënës dhe dy apo tre, do të thonë, mësimdhënës. Një pjatinë ishte grua. Vëllau im e mbajti fjalimin, do të thonë, një fjalim të gjatë për xhamin, për musliman, për fenë islame. Do të thonë, ndikimi ishte, nuk mund të them i vogël, por ishte një ndikim normal. Kurse pas asaj, vëllau im kërkoi nga unë që të lexoj Kur'an. Leximi i Kur'anit, edhe pse jo i kuptueshëm për ato,
Për këtu do të thonë argumentohemi se leximi i Kuranit prej zemre në zemër kalon. Dhe ato patën emocionuar tepër, më thon prej leximit të Kuranit. E kur njëri ta kuptoje se çfarë ndjenjë është leximi i Kuranit, sidomos kur ja përcjellish tjerëve, unë nuk besoj se nguron të bëhet hafiz i Kuranit ose lexuesi i Kuranit. Sidomos ata që e kanë zonin e mirë se Allahu ja ka thënë. Kemi plot prej shqiptarëve që janë me zona të mirë. Unë mund ta them publikisht këtu në televizionin tuaj, pa asë një lojë rezistenci i kësha pranu, kush do që të vjetë i ndihmoja djetë të bëhet lezuas në Egjipt. Ati është burimi i lezimit Kur'anit, ati është qendra i lezimit Kur'anit. Me një fjalë, Egjipti e është qendë të gjithë dinjan me Kur'an, me lezuasa Kur'ani. Nëse për ne si shqiptar është privilegj të hymë, më ty du me thënë, nuk ka shkallë më të lartë ku të shkosh ma, se në Egjipt. Por nëse mu, Zoti më ka mundësu të jem lezuas atje, nuk e kisha pritur, do të thon dikujt t'i ndihmoj në këtë drejtim. Po pikërisht këtu e kisha edhe pyetjen e radhës, do thon me tjetër se ju keni pasur përkraje, sa ju do t'i përkrahësit tani të rit të cilët vinë në këtë drejtim. Ne referendroj Zotin që më ka mundsuar të jem atje ku jam, do të thon me përkrajen e familjes, jo të dikujt tjetër, me përkrajen e familjes. Për në Egjipt flas, jo për në Maqedoni. Me përkrajen e familjes jam atje ku jam alhamdulillah. Pas çdo mësimi nga familjarët unë e kam marrë një këshill, sidomos nga nana, nga baba dhe nga vllai i madh. Kur të arrish diçka mos prito t'ja ndihmosh tjetrit. Domethënë për mua është e ndaluar, sidomos për familjarëve mos t'i ndihmoj dikujt atë që kam rënë unë. Pastaj për mua është nder i madh të dal para Zotit dhe t'i them që dikujt pak i ndihmova të lexojë Kur'an. Padyshim se unë nëse ndoshta e kam zanin e mirë, nëse e kam, nuk them që e kam, nëse e kam, kjo është dhunti i epizotit. Por pa dyshim që dikush nëse vjen do bëhet më i mirë edhe se unë. Se ka pas shumë më të mirë para neve, ne jemi bëhet më të mirë se ata. Edhe të vijë dikush mas neve do bëhet edhe më i mirë. Për ata do të thonë, ne duhet të lëvizim ka Allahut, do të shkojmë një hap ka Allahut që Allahu të vijë kanë edhe të na ndihmojë. Dhe sigurisht që do të lëni gjurmë të mira edhe në karjerën tuaj, nëse mund të quhet ashtu, kur do t'i ndihmoni të tjerat. Gjofte, haruam dhe diçka tjetër të përmendni për në fund, ne i përmendëm vetëm disa nga elementet të cilat mund të përmbyllen në një emision, me qenë se ka shumë për të folur në lidhje me këtë drejtim. Porosia për në fund, qoftë për të gjithë të shikuesit? Porosia për në fund është kështu. Kum pas disa shkrime, sidomos në rjetin në Facebook, disa prej studentëve më kanë lemru, a mundëm të vim në Egjipt të bëhemi lexuesa, por nuk pranohemi në Azhar. Në Egjipt ka një fakultet i cili quhet Azhar. Lezimi i Kuranit nuk ka të bëjë me atë fakultet. Ai është vetëm fakultet për të u bërë teolog. Nëse dikush donë për të u bërë lexues Kurani, ai bëhet edhe prej Maqedoni. Unë karjerën e kom filluar në Maqedoni, jo në Egjipt. Ka edhe fakultetet tjera në Egjipt, nuk është vetëm Azhari Sherifi. Në më thënë, ka dhe fakultetet tjera. Porosi, une nuk ndjej vetën hala për të lëndë një këshill për dikënd, por me emocionin tim e flasë... Kompetencën tuaj. Me emocionin tim e flasë kështo. Nuk ka ndjen më të bukur dhe më të mirë se të meresh me Kur'an. Fjala më e vërtet në tokë që ka zbrit është fjala Kur'anit. Dhe për dere sa ajo është fjala më e vërtet, nuk kemi që ka lipim në fjalë tjera. Fjalë të njerëzve. Dhe nuk besoj që do të kishte fjalë më të bukur, fjalë më të bukur për të përmbyllur këtë intervistë. Ne ju falenderojmë shumë dhe ju jemi mirënjohës që ndatë nga koha juaj për të na nderuar me prezencën tuaj. Ju urojmë shëndet dhe shumë suksese dhe shpresojmë që të bëjmë edhe emisione të tjera. Inshallah. Faleminderit. Inshallah, faleminderit edhe juve. Ndëruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, do të ndjekim blokun me këngë fetare për hir të ditës së premte.